Kërkesa Prishtinës për antarësim në Këshillin e Europës është një qëllim politik, jo një angazhim vlerash dhe është një tentativë për keqpërdorim të kësaj organizate, tha ministri i punëve të jashtme i Serbisë Nikola Selaković duke folur në seancën e Komitetit të Ministrave të Këshillit e Europës, raporton Radio Televizioni i Serbisë. Si shta ai, ne do të jemi të detyruar të përgjigjemi me fuqishëm shkeljes së rëndë të integritetit ton territorial me të gjitha mjetet diplomatike në dispozicion. Ministri Selaku i shta se Serbia po i kështën vëvendje të veçantë pasojave të konfliktit në Ukrainë para se gjithash mbi popullatën civile. Ne do të vazhdojmë të ofrojmë ndihmë humanitare si edhe strehim për ata që ndodhen në territorin ton. Ne i kemi treguar veten si një partner konstruktiv në shumë forma ndërkombëtare si edhe brenda Këshillit Evropës ndër të tjera duke dhënë kontribut të shtesë për vitin 2022, tha Selaković. Dioqeza Rashko-Prizrenit ka shprehur shqetësimin e thellë që nuk i është kthyer toka manastirit të Deçanit edhe pas 6 viteve nga vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës. Dioqeza kujton se me 20 maj të vitit 2016 gjykata kushtetuese konfirmoi ligjërisht pronësinë e manastirit mbi 24 hektar tokë që rrethon. Dioqeza Rashko-Prizrenit është thellësisht e shqetësuar për mos respektimin e vendimit të gjykatës dhe shkeljen e vazhdueshme të drejtave pronësore të Kishës Ortodokse Serbe nga ana institucioneve të Kosovës. Për vite kemi qenë dëshmitar të pengimit të hapur, të sundimit të ligjit dhe deklaratat të shumta të papërgjeshme dhe provokuese nga zyrtarët e Prishtinës të cilët në Kosovë dhe Metohi nuk përkrahin tolerancën etnike dhe fetare ndaj Kishës son si institucion më i vjetër fetar në këtë zonë, thuhet në njoftimin e diocezës. Si shteksohet qëndrimet të tilla të autoriteteve të Kosovës ndaj Kishës Ortodokse Serbe me një numër të madhë të plaçkitjeve dhe sulmeve në tempujt e Kishës Ortodokse, shumica e të cilave nuk janë hetuar apo sjell para drejtësisë, tregon qartë se institucionet e Kosovës nuk janë as të gatshëm dhe as në gjendje të respektojnë vendimet e tyre gjyqësore dhe të ofrojnë mbrojtjen adekuate ligjore për trashëgiminë ortodokse serbe në Kosovë. Krerët e misioneve të shteteve të Quintës në Prishtini kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës që të zbatojë plotësisht regjistrimin ligjor të tokës së manastirit të Deçanit pa vonesa të mëtejshme në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Në një deklaratë të përbashkët, shefat e misioneve të Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kujtojnë se gjykata kushtetuese e Kosovës në maj të vitit 2016 konfirmoi pronësinë e manastirit të Deçanit në disa hektar tokë dhe pyll. Pavarësisht këtij vendimi të ligjshëm dhe kërkesave të mëvonshme, vendimi i gjykatës ende nuk është zbatuar, thuhet në deklaratë. Ata theksuan se zbatimi i sundimit të ligjit dhe respektimi i pavarësisë së gjyqësorit janë obligime për të gjitha qeveritë zgjedhura në mënyrë demokratike dhe para kusht të nevojshëm për konsolidimin e demokratik të Kosovës dhe integrimin e saj në institucionet europiane dhe euroatlantike. I dërguar i Gjerman për Ballkanin përëndimor, Manuel Zaracin tha se Bashkimi Europian duhet të korrigjoj gabimet dhe hap negociatat për antarësim me Shqiprin dhe Macedoninë e Veriut, si dhe të lejoj liberalizimin e vizave për Kosovën, transmeton portali Kalzo. Këtë vendim duhet të ishte marrë shumë më herët, pra ne duhet t'i korrigjojmë, tha Zaracin. A i shtoj se duhet krijuar dinamik pozitive sepse Kosova ka kohë që i ka përmbushur kriteret për liberalizimin e vizave. Mund të them se ne po e shtyjmë këto argumente të miqtan, po flasim me miqtan dhe po themi se kriteret janë plotësuar prej kohësh, të gjejmë zgjidhje që të ndihmojmë dhe të përpiqemi të shpejtojmë dimensionin politik të gjithë kësaj, tha Zaracin. Presidentja e Kosovës Josa Osmani mori pjesë sot në ceremoninë e betimit të pjesëtarëve të ri të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe theksoi se Forca e Sigurisë së Kosovës mbarti idenë e mbrojtjes së lirisë, integritetit territorial dhe sovranitetit të Kosovës. Sikur në të kaluarën, bijtë dhe bijat e UÇK-s që mbanin mbi supe idealet e lirisë,
Edhe sot mbani misu pe ju idejnë mbrojtjes e lirisë, integritetit territorial dhe sovranitetit të Kosovës, tha Osmani. Si pasaj, Forca Sigurisë e Kosovës krijon një mundësi për mundësi të barabarta dhe u bëri thirrje grave që të bëhen pjesë e ushtrisë e Kosovës. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky akuzoi Rusin se ka kthyer Donbasin në ferr gjatë një fjalimi natën nga Kievi. Zelensky tha se forcat ruse kanë rrafshuar rajonin me tokë. E gjithë kjo nuk ekziston dhe nuk mund të ketë asnjë shpjegim ushtarak. Kjo është një përpjekje qëllimshme dhe kriminale për të vrarë sa më shumë Ukrainas, për të shkatruar sa më shumë shtëpi, ndërtesa dhe kompani, tha udhëheqësi Ukrainas. Senati Amerikan miratoi pothuajse 40 miliard dollar ndihmë për Ukrainën, që është paketa më e madhe ndihmës urgjente për atë vend deri më tani. Senati votoi me 86 vota pro dhe 11 kundër të senatorëve të Partisë Republikane. Në kolegjumin e Ministrisë së Mbrojtjes së Rusisë, ministri Sergei Shoigu paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara dhe NATO-ja po rrisin shkallën e përgatitjeve operacionale dhe luftarake pranë kufive rus për t'ju përgjigjur kërcënimeve në kufit perëndimor të Rusisë. Deri në fund të këtij viti do të formohen 12 njësi dhe departamente të reja ushtarake, tha Shoigu. Duke folur për situatën në Ukrainë, Shoigu vuri në dukje se më shumë se 1900 nacionalist ukrainas të bllokuar në fabriken Azovstal në Mariupol ju dorëzuan forcave ruse. Në Serbi, moti sot do të jetë kryesisht me diell dhe me ngrohtë. Temperatura maksimale ditore do të jetë prej 27 deri në 31 gradë Celsius.